O qyqë. Më falni, zonjë Rita desha. Patjetër, zonjë. I zoti im, po ku dreqin erdhe tani more dreq? Hajde. Një telefonit kur vjen. Ma, prit! Prit, mama, prit të të puth një çik. Mos më dil pa buzët e lyera dhe mos më dil ndonjëherë tjetër e veshur në atë gjendje. A të më çan kokën, jam n'shpinë time. A, të lutem, se kam pat një ditë shumë të lodhshme sot, mam, për zotin. Si ia kalove ti, mam, u lodhe? Këtu vjet kjo. Ka qenë një ditë shumë e gjatë dhe me sa po shikoj do jetë akoma edhe më e gjatë. Maj dheu. Të lutem, do më bësh një pilaf? Që që pilaf o në drekë që mama Më bëj një pilaf, të lutem. Sa Na mbiu pilaf. Telefonat pune. Na mbiu pilafi motër. Orizi nuk bën celulit! Pa ke? Pa ke, më lodhe? Ore zotri, po kam gjithë ditën me takime pune, akoma nuk kam ngrënë bukë. Shiko, po më lodh me këto xhelozira. Po më lodh, nuk mundem. Ej, zoti ma. A pa i zotit lutem. Nuk kam moshë për këto muabete. Nuk kam moshë për këto muabete, jam e lodhur. Po më hap kokën. Po jam sherre adoleshenteske, më ka kalu koha mua për të tilla sherre. Mblidh mendjen. Unë jam e stresuar, kështu që më lodh kokën dër dër me këto muabete, seriozisht e ke. Ah, pa këtu Adela. Po mirë pra, dëgjo Adelën, se kam Ritën aty te dera e sigurt që është duke më përgjuar. Më lodhe, më, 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 më lodhe. Ashtu, ë? Ashtu, ë? Shiko, presioni zi groshën, zi preshin, po nuk zi rozalatin. Bëj ça dush, bëj ça dush. Ti e di sa më nefergiste jam unë, as më plas fare, bëj ça dush. Mua. Po ti po më përgjon mua? Jo, me mam, ka bërë çiçin gaja këtu. Është bërë ai pilafi? Ka një orë që është bërë. Mirë? Shumë i mirë pilafi. Desh e dogja, mam. Pse se po më përgjoje mua? Gjëja ty, të po të dëgjon dhe lagja. Mm Qenë. Je bërë pastërtorja madhe. A pe? Më bi telefoni mua. Mos më bëjtë në i llaf. Më lë ta, më ma ngesh në fyt. Shyqyr zotë zetë. Se kishte bërë çiçin nga ja te dera, jo do të përgjoj ty. Ty të dëgjoj mahalla e lagja e gjithë. Ajde, ajde, se ke më vjen në vend. Ke dëgjuar në s'më çik, po si s'më ngjave një çik, nuk më dëgjon njeri, më i gëk, gëk, gëk. Bërtit, jo, nuk të nuk më dëgjon njeri, ka dëgjuar njeri mamin. Ty të dëgjon. Dhe dhe, pik, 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 kulturë, kultura vetë. Si ke thënë ti? Të të shtrydhësh pikon pika pika kultura. Edhe edukat. S'më ngjave një çik, s'më ngjave. Pi aty, pi. Të më ngjaj një çik. Mirëmëngjesi, ma. Mëngjesi, mra mamës. Ua, ç'më që ke qëndisur të kese mamaja që në mëngjes. Sa e bukur je bërë, je lye, rregulluar. Ua, shikon ndonjë unazë propozimi këtu ti mam? Po ja ndodhi e keqja, ja ra një tërmet. Ja duhet zbresim poshtë se ra tërmeti. Ja ra, vërtet. Pse mos të jem në formën time më të mirë? Çuça. Hajt. E kuptoj të keqen mama, e kuptoj. Shife, do hani mëngjesin, do hani mëngjesin. Madje, e di ç'ke? Më bëj një kafe turke. Më ka marrë malli të më shofësh filxhan. Ta bëj, mama. Oh, çfarë darke? Mamo, vdiqa! Vdeksha, mama, ja ta qava. Ah. E di si ta kam bërë sot, mamo. Hajde se. Shife. Shife ajkën, shife, shife, shife. Krem, krem, krem de la kremiot. Ah, vdes për Pije, pije të keqen mamaja. Sa e disponueshme qeke. Jo, jam në qef shpirti mamës tënde. Ah. Jam shumë në qef. Të bëftë mirë, mama. Faleminderit. Se mos e harrove. A kënaq. Mm. Edhe, ha, kafe, jo ashtu kafe do ku do. E çaj kafe. Shiko, që kam qef të më shofësh filxhanin. Filxhanin, ua, do ta shoh. Ma shohësh a do dalë përpjetë apo jo? Të tëra do të t'i gjej mamaja. Të tëra. S'më shpëton gjë mama, dhe ti e di shumë mirë që nuk më shpëton gjë. Siç më ke gjetë gjithmonë, ma. Të kam gjetë, të kanë dalë të tëra të mamas? Mm E, ha tani. Ha, po pije tani, dëgë, dëgë. Po si i qëllon gjithmonë në shenjë njëherë, se marr vesh. Po jam grua zonja, po do kudoç. A varë se jam ore mënd, ha. Ktheje tani, ashtu. Shë? Ashtu. Sa të thahet kjo, po shkoj të marr dy ujë. Shko. Ma kanë lënë fuqitë. E shtrëngon çik tani, ha, më bëj si e vdekur, më hap barkun. A, bravo. Si e mbaruar, që në pikë mëngjesit. Do ti. Jetën sentimentale më shifni Po, të keqen mami, ta shikoj tani unë. Sentimentale, këty më mund të mbledhur je bërë një dorë të keqen mamaja, pse e bërë kështu ti si e mkrusur, si e mbledhur, e plogështuar. Jam lodhur, nuk e ke idenë sa, nuk kam më nerva. Nuk kam më nerva. Nuk kam nerva, nuk kam moshë. Po lej to, lej to tani, kujdes mami, këtë njeriu, do me thënë bëj dalje kështu me lezet. Mm? E kupton ta ta rrëshkiti muhabetit, ashtu ëmbël ëmbël, lë pa kështu. Me a, a, a janë mam, kanë thënë dhe një ke një atë keqe mi nën. Aja të bllokon. Shi, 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 e gjete ti, ë? Aja, po, mbaj çik, mbaj larg këtë. Ose kështu, buzëqeshi, po dalje muhabet te zemre shpirti jo. Sa e paparë që Vetëm buzëqeshi. Kjo aja, po të del, mami. Një, janë dy sy, mam, ngado që shkon, ngado që rrotullohesh të ndjekin dy sy, prandaj sillu gjithmonë bukur me klas. Bëj zonjën, mos gabo, e përmbajtur, serioze. Ku janë këta dy sytë, në punë? Kudo lëvizin dy sy që të ndjekin. Ti Rrugëve? Ti nuk e di, po këto sy do dalin. Dalin këto dy sytë, është si një, si një diell do të dalë, do të shkëlqej ylli jot, fati jot. Si ke, e ka pa mami, e ka Ma, pa mami, ha. Një sekond. Po më sheh filxhan apo më jep mesazhet e tua? Jo mi nën, po të shikoj filxhan, ti ke pikëpyetje, ja pikëpyetje, ja të është bërë një pikëpyetje mu këtu, ja të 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 të, ngado që rrotullohesh, ke një pikëpyetje. E kam pikëpyetjen se më hëngrën shpirtin. Pikëpyetje. Tank, vuja vulën atje. Hiqe këtë. S'ka pikëpyetje. Dili gjërave ballë për jo pikëpyetje mama. Ballë për ballë. Dalje. Shumë xhelozira, mama. Dalje, xhelozi, dalje, tak tjetri, del tjetri me në ballë, ja përshëndetje të është përulur i biri i botës, po ti hape që krami, mama. Të është përulur ky, mos ashu. Opa, mbaj qëndrim, buzëqesh, mos me të parën. Ëmbël, ëmbël, but, but, se i tje roza mami, të të keqen mami jote. Nuk janë të gjithë të këqij në këtë botë. Ma shtypi çik për punën. Për punën. Për punën. Yll, yll mam, yll, yll sukses. Sukses mama. Sukses, sh, s, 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 shiko. Tani kot ja fut mami, ja të ja bërtet gjëja vetë, sukses. E paparja. Tjetër dy, mendoje. Se më dalin gjërat që më thua ti gjithmonë në filxhan. Mos e diskuto, ruju ça tha mami, ty e le, ha. Më shiko këto dy sytë që më shikojnë ngado ku shkon. Ngado që shkon. Të doli mama, të doli përpara. Ua, ua si e bërë ti, ky i ziu me krah hapur, hapin çik krahët keqen mamaja. Po hapin çik krahët moj mam. E shikon, i biri botës të përulet si të përgjërohet. Prit tani se shumë informacion nuk e nuk e përpi dot të tërë, një sekondë sa duhet mendohem. Edhe një ke, nuk nuk quhet më, edhe një. Ma shtyp, ma shtyp të ardhmen. Të ardhmen. E ardhmja si na vjen, mam. Si do na vi gjëja? Mm, gjëja. Ndarje, ma. Ndarje? Ndarje. Ne, më mirë. Do me thonë, pak a shumë e kam të qartë. Po bebi, që mami do një bebe. Ma! Ma! Unë po them që do ndahem, jam ndarë ti thua bebja. Peshku në det tiganin në zjarr. Jap mami një çaj në darkë se nuk je mirë, do të qetësoj të... E nuk je mirë, do të jap mami atë çaj. Ti do flesh gjumë, ta kam fut mami te çaj. Shiringën, tran, në mëngjes, në mëngjes ju këdire ke një çikë me baltë ke qeva maja. Kam frikë se të për me vërtet. Dhe për me vërtet. Kam folur 5.000 euro ishte. Në gjumë ti një të çuar në klinik, kam marrë gjithë të dhënat. Në mëngjes ti mami se ça pata, u helmove ke që mama. Je mirë tani jam shumë mirë. Ke një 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 qime barë. Ua, filmon kë? Ma ka thënë këtë, këtu e shumë vite. Që veç kur të ma bëj në këtë mënyrë, se e do patjetër beben. Përfundimisht, mam. Jo, në momentin që pres unë beb, kjo ndahet. Unë pres bebi, them ha, ha, ha. Kjo thot, unë u e le. Edhe kam vendosur, vajta marrë gjithë të dhënat, unë. 5.000 euro. Hajde, hajde, ikim.